problemi kryesor është ai që e kam thënë drejt tjetër. Ne e dim realitetin. Ky është realiteti. Kjo qeveri është. Ky është realiteti. Kjo qeveri është, e dim që i vjedhin, i manipulojnë, bëjnë diçka. Ne duhet marrim përgjegjësinë për të përballur me këta. Si do ta, nëse ju nuk arrini ti mbroni zoti Paloka, zgjedhja që mos i vjedh kryeministri, kush është zgjidhja? Jo, zgjedhjet ju e ishit i pat vetë gjitha si shkuan. Përgjegjësit tona janë ato që unë sapo ju thash, dhe që i kam thënë jo tashi, i kam thënë disa herë, ne përballim me një realitet që është ky, një qeveri që vjedh, manipulon, përdor çdo mënyrë për të vjedhur votat e shqiptarëve për të manipuluar. Ju lutem, se po e bëni tamam si ajo puna aty çobanit me lopën, që i thonin ke faj, ke faj. Po pra po, përgjegjësia jonë është që ne ose përballemi me këtë realitet, me të gjitha mënyrat se si duhet përballesh me një qeveri që nuk bën zgjedhje, sepse këtu nuk ka zgjedhje, ose pastaj le të shkojmë në shtëpi të gjithë dhe ata që din ta ruajnë lopën, le të vinë ta ruajnë. Po zoti Berisha, duhet të bëj një hap pasa, duhet të largohet? Asnjë hap nuk ka pse të bëj zoti Berisha pas, sepse këtë e kërkon Edi Rama. Gjithë synimi atyre që kanë bën gjithë të luftë tash i Tiki Berisha është që ta lëm Partinë Demokratike të shkalafitet fare, sepse gjithë loja që ka bërë Rama me Ali Beun, me të tjerët, kjo ka qenë që të bëj një opozitë që të jetë sa më e pafuqishme përballë makinerisë manipuluese të kësaj qeverie. Ju thoni, hajtë japim dhe i dorë Ramës, t'ja plotësojmë dhe këtë dëshirë Ramës, dhe pasaj t'ikim gjithë, marim rrugët nga net parët, gjem, fillojmë punojmë me migrim. Atere, nuk më intereson fare, thash, Ali Bej nuk ka pas një post nga t'japi dorëheqjen, kjo është çështje, Ali Bej marrojmë misionin, aqë ja kishin caktu misionin, dhe e çoj misionin siç tha vet në fillim, misionin që kishin marrë, e çoj deri në fund. Po koalicioni bashkëfitoi, a arriti misioni 7 bashkinë nga 60? Koalicioni bashkëfitoi mori 500 e çamni vota. Në një vend ku thash u bë gjithçka dhe s'dua ti numëroj. Pa pasur komisioner, pa pasur numërues, pa pasur sigël, pa pasur financim, pa pasur asgjë. Kështu që le të bëjmë analizat siç duhet. Megjithatë, edhe një herë ju a them, un jam nga ata që nuk po e them sot, e kam thënë më së një herë, që ne e njohim realitetin. Ky është realiteti, kjo është qeveria. Rama do bëj çdo gjë, edhe më tej se kaq, për të vjedhur, për të manipuluar, për të marrë me çdo mënyrë zgjedhjen. A ka në një nga ju që dyshon që këto zgjedhje kanë qenë zgjedhje normale? Më falë. Ore, e para, se këtu ka dhe një çështje morale, se ju jeni gazetar. Këtu bilet, në vend që të bërtasi, tu lurasi, se si ka mundësi që një qeveri zgjedh vjedhjet, ju bënit gjithë një pyetje, dhe më falë, po e quaj thjesht naive, thoni, tashi që ju e dini që ky i vjedh, tashi që ky i vodhi, dhe ky do t'i vjedhi prap, qa do bëni ju, si do t'i fitoni zgjedhjet? Ore, duhet të lurisni që ne jetojmë me e vend ku nuk bëhen zgjedhje, ku kryeministrin mes ditës vjedh zgjedhjet i manipulon. Për këtë duhet të lurini gjithë ju edhe populli bashkë. Dhe jo, të vini thoni, a do jepni dorëheqje ju. Nuk arrin do të bësh zgjedhje për këtë ulërasim në atëherë nëse nuk... Ambrozia, kjo nuk është çështje e mbrojtjes, se unë nuk i shkoj ati që merë 50.000 lekëshin në shtëpi e t'ja marë 50.000 lekëshin nga dora. Prandaj, kur bëni edhe ju thash, kur bëni analiza... Paloka që mos të shiten atër, nuk ka frym, ka si bindet, si bindet aji që... Po pra dhe gjë, si bindet aji që i shkon kriminelli më shpi dhe i thot, ose do marrë shtë 50.000 lekshin, ose mbas kësaj ke punë me mua, e diti që kandidati të lutem. Pri prazë, ore, duhet bërë njërë analizat tash, bërë një analizat të mamë, dhe veja një gishin hajdutit njërë, pastaj thoni, si do ta zgjidhim, hajduti është ky, po duhet i ktheheni hajdutit njërë gjithë, të gjithë ju. Ore, zotri, unë pak të për këtë pjesë jam koherent. Të njëjtat gjëra që po ju them sot, i kam thënë dhe atere, edhe për bashën, nuk e kam bërë fajtor bashën për vjedhjen dhe manipulimin e Ramës. Prandaj duhet keni të gjithë, duhet keni një pikë të parë. Janë me gjithë ato pjesët tona, si do t'ja dalim, edhe në diktaturë më ka njerës që mendojnë, si do t'a rëzojmë diktaturën. Ka diktatura, ka pas diktatura, i kanë bërë atentate Hitlerit për të përmbysur Hitlerin, kanë bërë revolucione në vëndet tjera për të përmbysur. Ka më
njerëzit përjetojnë diktatura sot. Ne jemi këtë regjim putinist që me një palaço në fakt, dhe kjo është e turpshmja, të të bëj një palaço të të vendosin diktaturën këtë vend. Por këtu thash përgjegjësinë mos e kërkoni. Ja ikëm ne, ikëm. Ikëm. Unë ja kam thënë dhe atyre që kandiduan se mos dalim nga i temë këtë tjetra, me që përmendët Bashën. Në kohën kur ju tha Bashës e njëjta gjë, nga kandidatët, i thash publikisht të gjithë kandidatëve tje, ai që nga ju më thot cila është zgjidhja e këtij problemi, më ka mua mbrapa, ka dhe votën time për kryetar partie. Jo thjesht, ajde tiki ky, çfarë zgjidhim? Ja ikëm ne. Do vinë tjerë, do i vjedhi pra prama, do i themi ati ikni dhe ju. Ore të dvimë, ore kush do të dvimë, dvi të aprovoj. Kush të doj, dvi të aprovoj. Por le t'japi zgjidhin, më të thot, Ed Paloga ka këtë zgjidhje. Bëhem unë kryetar partije dhe unë e marë pushtetin këshu. Dhe jam dakord të ai që e bën këtë dhe më mbush mendjen, se janë sa që kërkojnë dhe vendin tim, nëse kryetari këshillit e kishte këtë problem. Keni sinjale bashkimit, nga pala tjetër, zoti Paloka, keni sinjale bashkimit? Sigurisht që ne do bëjmë çdo përpjekje që është në dorën tonë. Çfarë kemi në dorë ne? Çfarë kemi defekte ne? Duhet t'i rregullojmë gjitha. Por edhe një herë po ju them, nëse do vazhdohet me këtë frym dhe e kam për ata që e bëjnë me dashamirësi ose ata që janë dëshpëruar nga ky fakt, jo për ata që e bëjnë me qëllim, nëse vazhdohet me këtë frym dhe gishti drejtohet viktimës, po e quaj vetëm viktim të rast, ne kemi aty kemi mbaruar gjithë. Thash ju, që nga ju të parët duhet fillojmë mendojmë çfarë duhet bërë këtë vend, si mund vazhdohet, do t'i bijem, t'i vëmë shkelmin e fundit opozitës, me që ja vodhi manipuloj ky mostra që është pushtet, apo do gjejmë mënyrat për ta shpëtuar këtë vend, për shpëtuar demokracinë, për shpëtuar pluralizmin, e për shpëtuar dhe shumë gjëra tjera që lidhen edhe me bukën e gojës, sa ata që shiten ambrozia për 50.000 lekë, për fat keq. Po të shkosh, ju shkosh në shtëpi, nuk kanë as televizor, nuk shohin as fushat, nuk e din as kush është kryeministër. Ju shkon ai rilindas i lagjes, ju thot, ajde nonë, i keni pa videot që kanë dalë. Si tha, më erdhi një ona, tha, më tha, lutem ambrozia. Jo, më dim, i dim, se keni kaluar në zgjedhjet demokratike. I dim, i dim. Pyetja ime është nëse nuk arrini ta prenoni vjedhjen e votës. Po, hajde bëj ti. Hajde bëj ti. Po si e bën dot ti. Nuk tërhiqen nga politika teatri. Hajde mos e bëjun ose njëri tjetër. Po teatri të gjithë. Po, të po e kuptoni çfarë flisim? Rama, Rama ka. Ne jemi në politik. Ai u bau. E kam, jam un problemi. Un ta jap ty nesër. Nëse jam un problemi, kjo zgjidhja, zgjidhja më e thjeshtë. Nëse problemi që nga mund, apo kur them mund, po pra po, kur them mund e kam fjalën për ne të vjetrin. Ky Rama i riu, do Rama që është i riu, ka 25 vite në pushtet, ky është i riu, ky është e ardhmja, ne jemi të vjetrit. Unë që s'kam qenë një ditë në pushtet, unë jam i vjetri, ja? Zoti Paloka, pa, pra do sa janë të rinë jo, pra, jo, që po them, të krye ministrë që bën janë të mirë sa ardhur, sa po të thash dhe sa po e dëgjove. Sa po të thash, është i mirë pritur kushdo që thot, unë e di mënyrën se si një qeveri diktatoriale rëdzohet. Dhe të mjapi dhe format që si bëhet. Unë veti di format. Unë veti di format. Zoti Paloka, nga viti 2021 zgjedhjet keni humbur 200.000 vota. Nuk mundet e para. Sepse nuk kanë shkuar te Rama. Atëherë që të dish. Partia Socialiste ka marrë votën e votave. Ju jeni gazetar dhe mund t'i bëni analizat njësoj si ne. E para në pushtet lokal asnjëherë nuk votohet si në pushtetin për pranë zgjedhjeve parlamentare. Pse? Sepse në zgjedhjet parlamentare shpresa për ndryshim është shumë e madhe se ndryshon qeveria. Në pushtetin lokal, ai që ka qeverinë di ta bëj presionin dhe ta përdor këtë. Ju e pa Tramën, ditë ju thonë të pa pikë turpi, kushdo votoi kandidatët e opozitës nuk do marrë as fonde. Ky ishte presioni publik. Presionet e tjera janë shumë të mëdha. Përveç saj, edhe çarja e opozitës mund të ketë rolin e vet, edhe shumë faktor tjerë që mungojnë ato 200.000 vota. Sa shqiptarë kanë ikur këto vite, dini ju? Pastaj duhet ta shihni edhe ke manipulimi këtë, se u voll kamza me votim elektronik. Prandaj thirrja ime për ju herë në radhë parë është para se ti kërkoni llogari opozitës, përpiquni andej nga hajduti që volli votat. Kemi kërkuar. Faleminderit. Faleminderit zotë Paloka.